Një premtim i qeverisë shqiptare nëpërmjet fjalës së kryeministrit zoti Edi Rama dhe kreut të bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi po vjet në zbatim dhe po mbahet. Ka nisur rikonstruksioni për ambientet e pallatit të sportit. Nga ana e dy firmave kontraktore, LIS dhe ED Construction, dhe ky investim ka shifrën prej 59 milion lekëve dhe afati punimeve është caktuar në 4 muaj. Kjo nisë me ndërmarë është vlerësuar dhe nga personalitetet të spikatur që kontribuojnë në sportin Gjirokastrit. Një ndërta ish sportisti dhe një herazi, mësuesi edukimit fizik, Grigor Çabeli, vlerëson këto punime si të domosdoshme, aq më tepër në një periudhë ku prioritet i është dhënë krijimit të klasave sportive për nxënësit e shkollave. Duke shtuar ndërkaj se fëmijët kanë nevojë të ushtrojnë këto sporte, si volejbolli dhe basketbolli, në ambiente më bashkohore dhe cilësore në dobi të tyre. Palati sportit ka qenë provizorisht jashtë shërbimeve të fëmijëve dhe të moshave që duhet të bëni stërvitje. Ne na interesojnë që ndërtimi palati, rindërtimi palati, si të thuash, të bëhet me një cilësi të lartë edhe më mirë se çka qenë. Tani me klasat sportive është një interesim edhe nga fëmijët që duan të vinë të aktivizohen, të shkëputen nga interesat që kanë fëmijët në thonjzat, të këqia, të internetit, të dëvesave të tjera, të kaliten dhe nga ana fizike, shëndetësore, duke fituar një brez, do me thënë, më të kalitur qoftë nga ana fizike, po duke kalitur nga ana fizike, hecën për para dhe ana mendore. Kjo do sjellë pa tjetër impakt në rivlerësim dhe në vlerësimin qoftë të mirë të aktiviteteve sportive dhe të basketbolit, të volejbolit që po aktivizojnë këta fëmijë. Dhe duke u nisur nga moshat e vogla, sepse në qoftë se fëmijët nuk përgatiten që në moshë të vogla, atëherë nuk do kenë më interes kur ata rriten që të vazhdojnë me aktivitetet e tyre sportive.